Dashur miq, të hashtag Gjesit jemi në pjesën e tretë dhe të fundit për sot. Kam kënaqësinë që sot me mua në pjesën e fundit është një voglor shumë simpatik, cilën e kam përmend qysh në fillim të emisionit. Sot me mua është Olem Bushe. Mirëmëngjes, Olem. Mirëmëngjes. Si je? Mirë, jam shumë. Qysh po kalon fillimisht? Shumë mirë jam. Je për sot i hershëm, pritet me uzhun më ngjas? Ja. Shumë. Jam duke ardhë dhe më pëlqen këtu. Okej, më vjen mirë. Mboni përshtypje fillimisht emrin e Olimp. Kush ta ka vendos? Babai im më ka vendosur Olimp. Sa? A ke pyetur ndonjëherë? Ke po as kurreshtje po besoj. Po, shumë. Edhe babai im më ka thonë se Olimp do të thotë ka një mal Olimpin në Greqi dhe në mitologji greke, është mali Olimp ku zotrat, ku besojnë greqët jetojnë. Okej. Okay. Do të thonë kështu ta ka shpjegu babait. Për çfarë mënyrë? Për shumë. Oke, ato ju të regojmë shikuesve, asë kush është Olimpin, cilën klasë shkën, qka i pëlqa me bo, me qenë se po i shohim edhe disa libra, për cilat ti kim na punë më vonë dhe tu tje kera me pisetu. Po sigurisht, do të spjegoj. Unë jam Olem Bushe, jam në klasën e 5 dhe unë e mësoj shumë. Dhe këtu unë në studio ka marrë disa nga libra të mija të pëlqyera. Dhe, dhe do të tregoj. Për qanë të lexosh, lexon edhe në gjuhën shqipe edhe në gjuhën angleze, po më duket se ki një autor më favorit. Po, më pëlqen shumë librat shumë edhe këtu ka marrë librat e mia të pëlqyera në bibliotekë. Okej, okay, me cilën po e nisëm, e kishim nisë me librin e ponë. Po, kjo është ditari i Gregut, e ka shkruajtur Jeff Kenny dhe prej të gjithat libra që kam marrë, kjo është një libër seri, që dhe ka 19 libra dhe i riu hak mes u ka ardhë. Shkaku që jam duke folur titullin emrin anglisht, është se ende nuk ka ardhë i përkthy me Shqip. Pra, unë jam duke pritur në librari dhe jam pasi që vjen, unë me njëherë do të blej. Okej, ke lexu sa libra nga kjo seri? Nga seri, unë kam lexu shumë libra, por shkaku që se ka marrë të gjitha librat, se mund të mbushi tavolinën krejt me libra. Okej, e ke autor më favorit, po më duket? Po, edhe kjo është ditari Gregut, bëtë fjalë për një djalë që qëtë Greg Hefli, që bënë disa gjëra në shkollë, apo disa aventura në shkollë. Dhe a gjithmon i thotë klasës vetë sekretisht budalenje. Vetëm aj nuk është budalenje, aj me vete. Por, ky nuk është një ditar, si që thotaj, sepse është një blog shkrimësh, për nëna aj, fillimisht ka thënë të mos e blej një fletore që shkruan ditar, për ajo nuk e dëgjonte. Shkaku që aj shkruan në ditarin e ti, është se aj mendon se aj dhe të jetë i famshëm. Okej, qëfar në bëmë për shtypje tek personajë i Gregut? Aj është... Ose qëka të pëlqenë dhe qëka ju? Aj është fillimisht shumë qapkën, por qapkën, po i vetëmi për shtypje që më pëlqenë është se aj është shakagji, apo e ka jetën shumë interesante, Gregu. Kishë do ashti me pas aventunat të tila në Gluans? Më duket që jo, sepse Gregu shumë aventurat këshia ka. Më bëjmë prapsirat. Më duket që është edhe filmi animuan, me epizode. Edhe filma e vërtet edhe filma animuar. Po, për ndryshe ty të pëlqen edhe Albert Einstein. Po, është e vërtet. Lexon shumë për ta edhe kurreshtja për në... Të të kalin, dështë akun ke dashme mësu më shumë rreth jetës e ti, kush është taj, qka është, qëpan ka bënë?
Po, është shumë e vërtet, se une më pëlqen jeta shkencëtarve dhe kur mendoj se si janë të famshme, se si janë të sukseshme, edhe une duhet të dëgjoj fëmirin e tyre për të bërë i sukseshme. Edhe ke lexuar shumë rreth jetës së ti. Po. Çka të ka ngel mendje, diçka që të ka befasu momentin kur e ke lexuar? Momenti që kam lexu o kënë se përse doktori i Albert Einsteinit e ka marrë trurin e ti kur ka vdek. Edhe? Edhe, pastaj, doktori ti, Thomas Harvey, e kishë marrë trurin e Albertit, e ka ndarë në copëza, shumë copëza, dhe e kishë studiu. Ti pëlqen pashtu dhe botën e planetëve? Po, shumë. Ka të kalin kjo dëshire dhe kjo kurrishtje me lexu ka shumë për to? Kur isha duke lexuar një libër, si çdo herë, unë kam parë planetet, por nuk e kisha kuptuar se çfarë ishte këto. Dhe prandaj shkova tek mami im dhe pyeta, mami, çfarë janë këto rrumbullaka, sfera? Mami më ka tregu që ishin planete, dhe planetet janë sfera që jetojnë apo gjendet në solar system. Minton, që është rruga qumshtet. Edhe? Qa ke ledzu? Të kujtohen titull nga jo qëfar ke ledzu? Ke ledzu enciklopedia, apo tamam librat dedikum planeteve? Kam ledzu shumë fakte për planetet dhe do t'ju tregoj disa nga këto. Qka të kohar më habi kune ke ledzu? Mu ka habit se si toka që ne edhim ka shumë vendet të ndryshme dhe shumë qudichme, po ma qudichme është se në një planet ka vetëm një vend edhe nuk është si me zonë, nuk ka ujë, nuk ka asgjë tjetër, vetëm një hapsir të njëjtë. Po me ndonë planetet dhe tjena përdalem nga planetit toka, po? Po. Dhe une di disa fakte dhe do t'ju tregoj për se cilin planet. Ne se që dimi ka 8 planete, po njëherë ka pas 9, sepse Plutoni o kon një planet dirit në vitin 2006. Se në vitin 2006 shkencëtarët kanë zbulu disa regula për të bërë një planet. Regula numër një është të rrëthosh rrëtha djelit, që është tek ne, Ylion. E dyta është të jeshë rrumbullakt apo sferike, dhe i treta është të mos kesh afer asteroide në vete. Pra, të dyjat ka boqek Plutoni, por vetëm një, ajo me asteroide, unë bush atë shumë me asteroide, se tashmë shkencëtarët kanë bo që Plutoni të mos jetë planetë. Oke, kishe pas të shirën lemë që në të armën të me që një astronaut, edhe me u thukë shtu. Po, shumë, sepse edhe pse ndo njëherë është e rrezikshme, sepse prej gjigantët gazra që janë Jupiteri, Saturni, Urani dhe Neptuni, kam qef të zbuloj shumë gjërat e reja. Okej, tutje, qka të përqen tjetër? Ke edhe librat tjerë cilat ti i ke sjell, a i shqyqojnë pak edhe ato? Po, sigurisht. Kjo është Beni Ecën Vetë. Kjo është, e ka shkruajtur Kiqo Blushi. Kjo libër bëtë fjalë për një djalosh që quat Beni, që është një qytetar që sfidon aventurat në fshatë. Dhe a e frikson shumë në fshatë se su mësua. Kjo më jep për shtypje sepse fëmijë në qytetë do njëherë kanë frikën nga fshatë, se nuk kanë mësuar shumë në jetën në fshatë. Okej, ti shkon shpesh në fshatë në... Po, shumë. Okej, të pëlqen jetë aty? Po, më pëlqen, po jam mësuar shumë në qytetë. Nuk është se do edhe shumë.
Kjo është Eliza në botën e çuditërave dhe ka shkruar Luis Carole. Mua më ka unë fillimisht kam lexuar këtë libër prej prej autorit Luis Carole apo Charles Dodson, sepse Luis Carole është nofka e tij. Pra, unë më ka bërë përshtypje sepse ka pas paksa një jetë të vështirë, sepse ai ishte një majtak, por mësuesi i tij e kishte bërë që të shkruante me të djathtën. Okej, okay, ti po më duket fillimisht lexon rreth autorëve, ku ne shën një titull, hyn lexon për autorin, pak a shumë për jetën e tij dhe si kanë deri tek botimi edhe deri tek aty ku është ai si autor. Po. Edhe si jamën edhe tutje lexon librin e tij. Po, edhe më së shumti që më pëlqen prej autorëve është se si sa mirë ka bërë personazheve, krijimin e personazheve. Mm-hmm. Dhe kjo më pëlqen shumë dhe personazhi jam i pëlqyer te Eliza në botën e çuditërave është Bill Hardhuca. Ti Olem shkruan edhe vetë, ke fillu me shkrujt? Po, kam shkrujt shumë. Okej, okay, i ke shkrujt në domas ato, apo thjesht e ke njësë për me botu të aman si libën, apo janë shkrimet që i ke bo herë pasene në vendet ndryshme? Une për së pari kam fillu me shkrujt shqip edhe anglesht. Edhe anglesht? Po, por nuk do t'ju të regoje krenxarjen e libri, se do t'ju prish në pëlqimin okay. për me ledzu, për e me dit. E ke përfundu së shkruane? Jo, ende, jam duke shkruar dhe vetëm një hint është se personazhi kryesor i librit që jam duke shkruar tur është Male. Po më duket... Gjithash kjo se qëfar do të them, se pastaj do t'ju prishi dhe gjithë surprizën. Lezues vetë vegjel. Është një libër që ja dedikon moshatoreve tu? Më së shumti jam duke dedikuar është libër veç pak, por jo shumë, është për një djalë i varfër, jo me familjen e vet. Asgjë tjetër. Po do jetë një roman, po them apo do jetë libër? Libra tjera, une do të ja boj roman, sepse gjithmonë romanët janë shumë interesante për mu. Edhe kjo, Liza në botën e çuditërave, se kur kam thënë më herët për Lizën, në botën e çuditërave, kjo është një roman, dhe gjithmonë më pëlqejnë romanët. Okay. Apo shoket edhe shoqet u të klasit, lexojmë po kaq shumë sa ti? Apo je ndoshta pak më i veçuani në klas që lexon kaq shumë? Disa vetëm marrin me sporte, me lojna, por une, fillimisht, lypi, ku shkoj në internet, unë nuk shikoj internet si të bëhem i fort në futbol, ashtu si që lypin fëmijët, por une, lypi fakte, lypi geografi, lypi gjithë çka që është interesante për një 10 vjeçare si une. Okej, okay. Lexon enciklopedi? Po, edhe më së shumti se më pëlqen më shumë edhe geografi, histori, edhe shumë gjëra. Okej, okay. Pëlqen të lexosh po ashtu dhe fakte interesante rreth shteteve të ndryshme, edhe nga ato siç kanë jemi të rrethuar si planet Tokë. Po, se... Cilat janë faqet që më së shumë t'i hulumton të këtu edhe ledzajnë? Ku bën search? Po, e di. Sa shtete ka në tokë, kush është shteti më i fort në botë, kush është shteti më i madh dhe kush është shteti më i vogël? Po, se kanë emrin këto website? Është Google. Quhet. Po, dhe, po, ka ndonjë faqe ose website ku ti ndoshta hulumton edhe lexon më së shumti, që më pas pse jo si opsion edhe moshatarët tu. Po, po, munden të harroj pak, po okay, vetëm okay. Unë e di emrat e shteteve, disa nga faktet të tyre dhe gjithë këto gjëra. Po, nga këto çka ke lexuar deri tash dhe ke hulumtu, çka të ka bërë përshtypje më së shumti? Për cilin shtet ose një fakt interesant? Një fakt interesant është
më së shumti faktet janë të luftës së dytë botërore. I pari është Gjermania. Edhe përse Gjermania ka paqe pak më shumë në ditët e sotit, atëherë nuk u kon aqë shumë paqe si e dim ne. Sepse prej Hitlerit që ka mbajt Gjermanin si i fortë, ai gjithmonë nuk e ka pas respekt askën, sepse ai kur nuk i lente as një vajzë apo një grua të jetë prezidente. Po ja, kur e shikojmë se kush është prezidenti i Gjermanisë të sotit, është një grua. Pra do të thotë se... Ka bërë përshtypje ndryshimin ndër vite. Po. Okay. Një shtet tjetër? Një shtet tjetër është Denimarka. Denimarka nuk ishte aq i fortë në luftë, se disa nga shtetet kanë mbajtur vendet të tyre në ditë, por Denimarka ka humbur vendin e tij për 6 orë. Ka për 6 orë. Polania është shtet jo i fortë në luftën e dytë botërore, por në vitet që kalojnë sot është paqe me Gjermaninë, që atëherë nuk ishte aq shumë me të. Okay. Dishka ke ndonjë sport si hobi ose bëna dishka tjetër jashtë leximit, jashtë detyrave shkollore? Unë gjitha sportet e luaj. Unë luaj futbol, basketbol, tenis, volleyball, topazjarmesh, e shumë të tjera. Por unë më së shumti lexoj libra, shkaku që jo vetëm që ka histori dhe shumë ngjarje interesante, po që unë kam dëgjuar prej mamit dhe babit tim që të bën trurin të madhe dhe të bën të mençur. Të mençur, okay. Mbajnë mend sa libra gjithsej ti ke lexuar deri tash? Po, më shumë se 100 libra. Më shumë se 100 libra, je në klasën e 5. Okay. E pesta dytë, edhe unë e mësoj shumë, kam shumë peshe, kretestet. Kënë nota të mina, mirë, po. Si është marrëdhënia me mësim dhënësit tu? Unë e kam shumë respekt me mësim dhënësit e mi, edhe ata më respektojnë. Okay. Në klasë keni aktivitetet ndryshme, cilat i zhvilloni, keni hapsirë, po besoj ku ta shprehni edhe mendimin tuaj, po ndoshta edhe gjithë këto aktivitete që i bëni edhe jashtë objektit shkollës. Po, në fillimisht se do të them më shumë, por fillimisht mësuesja na jep më shumë aktivitetet se na duhet. Keni shumë detyra, keni shumë agjendën? Jo shumë, sepse është shumë mirë të bëtë qështu, sepse edhe pse na bënë dëtyra nuk duhet të bëjmë shumë, sepse ne mund të lodhim të hekim diturim ne. Po, kështu, ke bo plan akoma se cilat libra ke me vazhdu me lexu përveç ati që je duke e prit në gjuhën Shqipe? Po, unë do të tia blej gjërat, apo do të shkoj në Google dhe do të search se çfarë librat për fëmijë janë të famshme. Po, në cilën librari shkon dhe merr librat kryesisht? Më shumë te Buzuku më pëlqen, te Albi Malli. Okej, interesante. O, Ljem, ke shumë shok edhe shoqa? Po, shumë, gati krejt janë. Kalon po me ta? Po. Unë e kalosh shumë me ta. Oke, ju të regon gjitha këtu, qka ti lexon, i ndonë me ta, janë ata ti interesuar të dëgjojnë ty? Po, janë, më dëgjojnë gjithmonë edhe më respektojnë. Pra do të thotë se munden të të regoj pas kësaj emisione. Qa ke dëshirë me u bo tutje në profesionin tënë, kur të rritësh edhe ti përfundosh studimet, qka ki dëshirë të me studiu? Nuk jam aq i sigurt, por kam disa nga profesione që më pëlqejnë. Është astronauti, është një lloj doktori, një gazetar. Ah, okay. I emisionet. Okay. Marr pjesë po ashtu edhe në gana të ndryshme. Po.
Cilat gara ke marrë pjesë? Ka marrë pjesë në një gara të shkollës time, kam bërë një gara të shkollës Pavarësia, që të klasës 4, kur isha në klasë 4, kanë marrë disë sanxënsa që kanë ditë në dituri dhe kanë marrë në gara për të ditur dhe grupi im, apo jënë, si të them, në ka fituar. Po, ku i mbani këto gara? Në cilat lëndë? Në përgjithësi apo lëndë faktuana? Në përgjithësi, të gjitha lëndët. Në të gjitha lëndët. Oke, janë sfidu se këto janë vështina, Goanat? Keni emocione për natyre? Po, disa mund të jenë emocion, por une vetëm e mendoj vetit se përse për friksona nëse se nuk më vran kjo, është vetëm disa pytje, edhe kjo nuk duhet të friksojmë, sepse është vetëm pytje, dhe e dyta herë që më ki pyt, është se që tjetër është se... Wow, më ka harrua. Nuk kam në mblem fone. Ndështë ta në danë që të pëlqenë më shumë ti me u sfidu ti? Më pëlqenë shumë në geografi apo histori, po që janë në klasën e peste, në klasë 6 kemi këto lënda, pra nuk i kemi. Pra lënda jeme pëlqyër vërtetë në klasën time është njeri o natyra, se sot jemi duke mësuar biologi dhe për qelizat. Kemi mësuar për qelizat, qelizat shtazore dhe qelizat bimore. Po, kanë gjallë kur ishte kjo? Po. Oke, interesante. Ulep, nëse nuk e edhe diçka me shtu? Po, unë shtoj gjithmonë. Gjithmonë ke diçka me shtu? Po. Për shambull? Faktet që kam thënë, fakti numër një është se Mërkuri, planeti parë, kur është në ditën është tepër i nxehtë, por kur është natën është tepër i ftohtë. Pra, nëse jeton, mundon të jetosh në Mërkur, ti vetëm jetosh për 2 minuta. Po, për planetin tokë? Planetin ku jetojme dhe bojmë jetë gjithë se cili, qka të ka bo për shtipja? Varet nga shëndeti jotë, por nëse vdekësh nga pleqëria, ti mundësht të vdekësh jetosh vetëm për 75.5 vjetë. Për Jupiterin, Saturnin... Ku e ke lexu këtë? Këto une kam lexuar nga libra dhe kam hulumtuar. Ok. Olem, po të falëndrej shumë për në kohën të nda. Faleminderit edhe ti, që kena folë në këte emision. A, dhe vetëm një gjëtë vogël, para se të përfundojmë emisionin, është se duat të themë një gjë fëmijët apo vogëlushët që na shikoj neve, është se gjithmonë ne duat të ecim në vendet ku dojna, jo ku dojnë ata njerëzit, që do të thotë që ne do të zgjedhim se ku dojmë ne të bëjmë. E jo njerëzit se qëfar dojnë ata të bëjmë me ne. Mendojnë që i kemi drejta tona, të zgjedhim që ka dëshirojmë me bo, tutje edhe si me jetu edhe si me dhe mpro. Edhe ekziston barazia gjinore nëse se din. E jo, nuk e dim. Faleminderit shumë, Olem. Miropafshim. Shihemi po besoj hinave tjena. Po.